ime, cila ka in brenda me njëre ka thirë policin, edhe ta duke ditur që kemi thirë na policir, kur kam thonë une, ata kanë shkuar poshtë, kjo e ka stolis të gjitha këta tjertë në atë qender, edhe ka dalë vetë jashtë, sigurisht dikush e ka mësuar, shko ti nalt, ti përplathe me to, prite policia, boj qka dush, rahje sa dush, edhe ike ku dush. Nuk e ka ikë pra në qender poshtë, por ka zënë një drejtim tjetër në një rrugica tjetër, ku inqizova une dy foto, sa e kom arrit në atë momenti, sepse në ka derë gjaku, prej hundi, e kom arrit dy foto me kap, kam pas dhe shta mundshtive më të mira, por nuk e kam pas mundësi. Ekziston kamera, e kom thonë dhe në policia pra, ta e din kush është. Zëtë Bajrami, për ta asëqaruar, pra nuk jeni të sigurt nëse ky sulm ndaj jush ka të bëjë për me punën që bëni dhe mund të ketë motive politike ose etnike. Pra nuk jeni të sigurt për këtë. Mund të jetë edhe një incident i çastit. Nuk jam sigurt, por nuk përjashtoj këtë mundësi. Nuk përjashtoj për shkak ta po më njefin mu shumica këtu, duke nisur prej udhëkesit, cilat nuk e besidojnë këtu me mu që 10 vjetë, për shkak të dhe me kune kom kunder ta diçka. Une për ndryshe as peticioni i konshit, më ha tonat, nuk e kam nënshkura për të heqet ta për këtu, për shkak mos me mendu këta që kam aj une në indikim politike dhe mundem diçka me ndiku në Prishtin, krena nëmë. Mm-hmm. Por jam për të me këtë konshit, sepse këta neve po na pëngon çdo ditë më shumë që 15 vjetë. Ka qindra akuzime në policia edhe në përgjurgje, kur gjo dhe rizotot e kësaj ditë nuk e kanë arë. Por, pse këj djali, pa kur farë nevoj, djali ri, me prit, me marë pozicioni, me rinë në përplasje me mu, me inqizu, me disa gesta ofenduese, pa, do më thonë, pa zeri, pa paramendoni qëfar poshtluku, pa kur gjo me këmba, me duart, do më thonë, afrova të myrë, të njësë rahje me mu, ose të më godit. Zëtë Bajrami. Me, si plaku kështu e mora një pozicion për mbrojtje, a i më ka godit në këmbër në majtë, edhe duke shruzuar, kur une e kapa këmbën, e kom hap futyren me një ngrusht shumë e fort sa ka pas mundësi, ma ka godit në kunder dhe në syte majt, e ka ik me njerë, une inqizoha dy foto, e thash, ka me gjetë policia, mundesh me ik ka dush, por policia ka me gjetë, shkova në emergjenca, një ore gjusë tretman atje, pas taj në policia deklarata, edhe te që tash jam në shtëpi, duke marrë të duj lacha, duke marrë gjithka që jam ma kanë përbëzdoj atë. Zotë Bajrami, jeni kontaktuar nga Ministria e Punët e Jashtme, Zona Grovalla, për të pyetur se si jeni? Po, ma kanë kontaktuar të kolega tjera, dashta nuk e kanë dëgjuar, më rrithon të drejtë edhe nuk kam arrit edhe unë të tregoj askujtë. Bila edhe fëmi im është në Sydney, në Australi, edhe aji ende nuk e ka dëgjuar, nuk e kam dash me nervozu atje, por tashti pasi që ka dalë kjo informata në media, besoj të gjithë kanë me thirë dhe po më thrasin shumë miqë dhe të tjertë. Ja, është arrestuar i dyshuari për sulmin ndaj jush? Nuk është ende arrestuar, nuk e kom lajmin, une ju kam thonë edhe më herë, ka dy foto cilat janë kogja e dopt, por ka kamera këtu afër një shtëpia, i konshit tema është të kogja njeri i pasur, e ka kamera jashtë objektit, besoj që mundet, se në këtë rrugën e ka ik, dhe për ndryshe, ata kur dojnë, policia kur e dojnë, nesër mundet me inë në këtë qender, me pitë kush është ky njeri, e kanë sigurisht edhe emri këtu të regjistruar ai si besimtari atë besimit. E qartë. Edhe mundet me gjithë kur dojnë. Sepse besoj se edhe djalin e vetë ose e ka lek këtu ose grurin ose nuk e di. E qartë. Do falon qëllimshem, planifikimi ka qenë të magodit a i.